Duke filluar nga Zarafilla kapitulli I parë dhe vargu I parë, duke përfunduar tek Zbulesa kapitulli 22 edhe vargu I 21. Kur e shohim, duket shumë, duket e trashë. Disa prej nesh kanë patur zellin ta lexojnë nga fillimi në fund, disa herë. Disa prej nesh vetëm thjesht se e shohin që është kaq e madhe, mendojnë që nuk e di nëse mund të arrijnë njëherë ta lexojnë nga fillimi në fund. Disa prej nesh e marrin edhe kur e nisin mendojnë shiko kaq shumë sa është nuk di nga t'ja nis, nga ta përfundoj, nuk e di se ka shumë gjëra në të cilat në të vërtet nuk e di se si lidhen me njëra tjetrën. Flet për ligje, flet për sakrifica, flet për mënyrën se si prindërit duhet të rrisin fëmijën dhe fëmijët duhet të binden prindërve. Edhe tema nga më të ndryshmet. Por në themelin e saj, nga fillimi në fund, fokusi është një dhe I vetëm. Perëndia dëshiron të jetë në marrëdhënie me njeriu. Dhe ndaj ai e dërgoi birin e tij të vetëm Jezu Krishtin, që të vdes në vendin tonë, një vdekje flijuese dhe zëvendësuese, për të dhënë secilit prej nesh jetën e përjetshme. Edhe kur e shohim në këtë këndvështrim, në këtë plan të madh, atëherë gjitha gjërat e tjera janë në funksion të këtij plani dhe dëshire vullneti nga ana e Perëndisë që shpëtojmë njerëzimin. Sot unë kam vendosur të bëj për ne diçka që se kam provuar më përpara, kështu që shpresoj të jetë domethënëse për gjithë ne. Përmbledhja e Biblës nga fillimi në fund, por jo me fjalët e mia, me vetë fjalët e Biblës. Kështu nga ky moment të mbrapa, çdo fjalë që do të dëgjoni nuk janë më të mia, janë fjalë të marra nga vetë Bibla, fjalë për fjalë, ashtu siç shkruhet. Përmes tyre do të shohim këtë plan të madh të Perëndisë edhe rolin ton ndaj këtij plani. Në fillim, Perëndia krijoi qiellin dhe tokën. Pastaj, Perëndia tha: "Ta bëjmë njeriu sipas shembulltyrës sonë dhe në ngjasim me ne, dhe të ushtrojë sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zogjet e qiellit, mbi kafshët e mbi gjithë tokën, mbi gjithë rreshqanorët që zvarriten mbi dhe. Kështu, Perëndia krijoi njeriu sipas shembulltyrës së vet. Sipas shembulltyrës së Perëndisë e krijoi. Ai krijoi mashkullin e femrën. Atëherë Perëndia, pa gjithçka që kishte krijuar dhe ja, ishte shumë e mirë. Perëndia e ka bërë njeriu të drejtë për njerëzit kanë kërkuar shumë marifete. Dhe tani, Zoti, pa selektsia e njerëzve ishte e madhe mbi tokë. Dhe tërë synimet e mendimeve të zemrës së tyre nuk ishin gjë tjetër veçse e keqja në çdo kohë. Dhe Zoti u pendua që kishte krijuar njeriu mbi tokë dhe u brengos në zemrën e vet. Mbas këtyre fjalëve, fjala e Zotit ju drejtua Abrahamit në begim duke thënë: "Mos ki frikë, Abraham, unë jam mburoja jote dhe shpërblimi yt do të jetë shumë I madh." Pastaj e çoi jashtë dhe I tha: "Vështro me kujdes qiellin dhe numëro yjet, në rast se mund t'i numërosh." Pastaj shtoi: "Kështu ka për të qenë pasardhja jote." Dhe ai I besoi Zotit dhe kjo ju llogarit për drejtësi. Kur Abrahami u bë 99 vjeç, Zoti I tha: "Unë jam Perëndia I plot fuqishëm. Ec në praninë time dhe qëndro I ndershëm."
Dhe unë do të caktoj bestinë time midis meje dhe teje, dhe do të të shumoj fort. Atëherë Abrami ra me fytyrë për tokë dhe Perëndia i foli duke thënë: sa për mua? Ja, unë do të bëj një bestidhje me ty, ti do të bëhesh babai i një shumice kombesh. Dhe nuk do të quhesh Abraham, por emri yt do të jetë Abraham, sepse unë të bëj baban e një shumice kombesh. Do të bëj frutëdhënës, pastaj do të bëj prej teje kombe, dhe prej teje kanë të dalë mbretër. Dëgjoni, o qiell, dhe dëgjo o tokë, sepse Zoti ka folur. Kam edukuar fëmijë dhe i rrita. Ata u rebeluan kundër meje. Kau e një Zotin e tij, dhe gomari grashtin e zotërisë së vet. Por Izraeli nuk ka dije, dhe populli im nuk ka mend. Mirë, kënd mëkatar, popull i ngarkuar me paullësi, farë keqbërësish, bi që veprojnë në mënyrë të qëroditur, kanë braktisur Zotin, kanë përçmuar të shenjtin e Izraelit, kanë devijuar dhe janë kthyer brapa. Ç'më duhet shumica e fëmijëve tuaja, thot Zoti. Jam ngopur me holokaustet e deshme dhe nga vjami i kafshëve të majme. Gjakun e demave, të qengjave dhe të zjeve nuk e pëlqej. Eja pra, të diskutojmë bashkë, thot Zoti. Edhe sikur mëkatet tuaja të ishin të kuqe fjalë, do të bëhen të bardha si burë. Por errësira nuk do të zgjasë gjithnjë mbi atë që tani është në anë. Ashtu si në kaluarën ai e mbuloi me turp vendin e Zabulonit dhe vendin e Neftalit, kështu në të ardhmen do të mbulojë me lavdi tokën pranë detit, matan Jordanit, Galilenë e kombeve. Populli që ecste në errësirë ka parë një dritë të madhe. Mbi ta që banonin në vendin e hijes së vdekjes doli një dritë. Sepse na ka lindur një fëmijë. Një djalë na është dhënë. Mbi supet e tij do të mbështetet peratoria dhe do të quhet Këshilltar i admirueshëm, Perëndi i fuqishëm, i përjetshëm, Princ i paqes. Nuk do të ketë sosur rritja e peratorisë së tij dhe paqja mbi fronin e Davidit, dhe në mbretërinë e tij për ta vendosur pa u tundur dhe për ta përforcuar me anë të mençurisë dhe të drejtësisë. Tani dhe për jetë. Këtë ka për të bërë zelli i Zotit të ushtrimit. Ai erdhi lart, ti si një degës, si një rënjë në një tokë të thatë. Nuk ishte as figurë, as bukuri për të tërhequr shikimin tonë, as paraqitje që ne ta dëshirojmë. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njëri i dhembjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqja. Ishte i çmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhembjet tona, por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia edhe të përulur. Por ai u tejshkua për shkak të shkeljeve tona. U shtyp për pavësitë tona. Ndëshkimi për cilin kemi paqe është mbitër, dhe për shkak të plagëve të tij ne jemi të shëruar. Ne të gjithë e ndeshim si degë. Secili prej nesh ndiqte
rrugën e vetë. Dhe Zoti bëri që të bjerë të pausia e në të gjithë. I keqtrajtuar dhe i përullur, nuk e hapi gojë. Si një qenj që e qojnë në thertore, si një dele e heshtur për para atyre që i qetin, nuk e hapi gojë. U qua larg nga shtypja dhe nga gjykimi. Dhe nga brezi i tij, kush mendoi se ai ishte larguar nga toka e të gjallë dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve tona. Kishin caktuar ta varrosin bashkë me pavesët. Por kur vdiq, e vun me të pasur, sepse nuk kishte kryer asnjë dhunë. Dhe nuk kishte pasur asnjë mashtri në gojën e tij. Por i pëlqeu Zotit ta ndihte e ta bënte të vuante, duke ofruar jetën e tij si flijim për mëkat. Ai do të shikojë pasardhës, do të zgjasë ditët e tij dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Ai do të shikojë frutin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur. Me anë të detyrës së tij, i drejti, shërbëtori im, do të bëjë të drejtë shumë veta, sepse do të marrë përsipër paullsinë e tyre. Perëndia, mbasi u foli se dashni shumë herë dhe në shumë mënyra etërve me anë të profetëve, në këtë kohë të fundit na foli me anë të Birit, të cilin e bëri trashëgimtar të të gjitha gjërave, me anë të të cilit e krijoi edhe gjithësinë. Ai, duke qenë shkëlqimi i lavdisë së tij dhe vula e qenies së tij, dhe duke mbajtur të gjitha me fjalën e fuqisë së tij, mbasi e bëri përmes vetes së tij pastrimin e mëkateve tona, ul në të djathtë të madhërisë në vendet e larta. Ai, fjala, ishte në fillim me Perëndin. Në atë ishte jeta dhe jeta ishte drita e njerëzve. Që një njeri i dërguar nga Perëndia, emri të cilit ishte Gjon. Ai erdhi si dëshmitar për të dëshmuar për dritën që të gjithë të besonin nëpërmjet tij. Ai, pra Gjoni, nuk ishte drita, por u dërgua për të dëshmuar për dritën. Ai, fjala, ishte drita e vërtetë, që ndriçon çdo njeri që vjen në botë. Ai, fjala, ishte në botë dhe bota u krijua me anë të tij, por bota nuk e njohë. Ai erdhi në shtëpinë e vet, dhe të vetët nuk e pranuan. Por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtetin të bëhen bijtë të Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e tij. Dhe fjala u bë mish, e banoi ndër ne, dhe ne soditëm lavdinë e tij. Si lavdia e të vetëm lindurit prej Atit, plot hir e të vërtetë. Sepse ligji u dha nëpërmjet Mojsiut, por hiri dhe e vërteta erdhën nëpërmjet Jezu Krishtit. Ai është shëmbëllesa e Perëndisë së padukshëm, i paralinduri i çdo krijese, sepse në të u krijuan të gjitha gjërat, ato që janë në qiell dhe ato që janë mbi dhe, gjërat që duken dhe ato që nuk duken, frone, zotrime, principata dhe pushtete. Të gjitha gjërat janë krijuar me anë të tij dhe në lidhje me të. Ai është përpara çdo gjëje dhe të gjitha gjërat qëndrojnë në të. Ai vetë është kreu i trupit, pra i kishës. Ai është fillimi i paralinduri nga të vdekurit, përderisa të ketë parësim në çdo gjë, sepse atij i pëlqeu që në të të banojë e gjithë plotësia. Dhe duke bërë paqe me anë të kryqit të tij, duke fituar pas me anë të tij të gjitha gjërat, si ato që janë mbi dhe, si ato që janë në qiell, sepse tek ai banon trupërisht gjithë plotësia e hyjnisë.
Tani, në kuadër krahin ishin disa barin që rrinin jashtë, në fusha, dhe në atën ruanin kopet e tyre. Dhe janë një ëngjëll i Zotit ju paraqit atyre dhe lavdia e Zotit shkëlqeu rreth tyre e ata i zurin një frikë e madhe. Por ëngjëlli ju tha atyre, mos ndruani, sepse unë ju lajmëroj me një gëzim të madh për të gjithë popullin, sepse sot, në qytetin e Davidit, lindi për ju një shpëtimtar, që është Krishti, Zoti. Dhe Jesi rritej në dituri, në shtat dhe në hir, përpara një Perëndis dhe njerëzve. Jesi vetë ishte 30 vjeç kur filloi shërbesin e tij. Pastaj erdhi në Nazaret, ku ishte rritur dhe si e kishte zakon, ditën e shtunë, hyri në sinagogë dhe u ngrit për të lexuar. I dhanë në dorë librin e profetit Isaia, e hapi, dhe gjeti vendin ku ishte shkruar. Fryma e Zotit është mbi mua, sepse ai më vajosi për të ungjillëzuar të varfër. Ai më dërgoi për të shëruar ata që kanë zemrën të thyer, për të shpallur çlirimin e të burgosurve dhe kthimin e të parit të verbër, për të çliruar përsëri të shtypurit dhe për të predikuar vitin e pranueshëm të Zotit. Pastaj e mbylli librin dhe ja dha shërbëtys të ujë. Dhe sytë të gjithëve në sinagogë u drejtuan mbi të. Atëherë ai nisi të thotë: sot, ky shkrim u përmbush në veshët tuaja. Në të vërtet po ju them se ai që e zbaton fjalën time nuk do të shohë kurrë vdekje, por jetë. Një ndem t'i thanë: tani në njohim që ti ke një demon. Abrahami dhe profetët kanë vdekur. Kurse ti thua, kush zbaton fjalën time, nuk do ta shijoj kurrë vdekjen, por jetë. Ti qenë më i madh se Abrahami, ati ynë, i cili ka vdekur, edhe profet kanë vdekur. Kush pretendon se je ti? Jesi u përgjigj: në qoftë se unë e përshëndoj veten, lavdia ime s'është asgjë. Është ati ai që më përlëvdoj, për të cilin ju thoni se është Perëndia juaj, por ju ende se keni njohur, sepse kurse unë e njoha atë dhe po të thoja se nuk e njoh, do t'isha gënjeshtar si ju. Por unë e njoh dhe e zbatoj fjalën e tij. Abrahami, ati juaj, ngazëllohej në shpresën që të shihte ditën time. E pa, edhe u gëzua. Juden pra i thanë: ti ende nuk je 15 vjeç. Edhe pas ke parë Abrahamin, Jesu tha atyre: në të vërtet po ju them se para se Abrahami të kishte lindur, unë jam. Pastaj Jesu, mbasi arrit në krahinën e Cezares së Filipit, i pyeti dishepujt e vet: kush thon njerëzit se jam unë, i biri i njeriut? Dhe ata thanë: disa thonë se je Gjon Bagzori, të tjerë Elia, të tjerë Jeremia, ose një nga profetët. Ai u tha atyre: po ju, kush thoni se jam unë? Edhe Simon Pietri, duke u përgjigjur, u tha: ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë. Dhe Jesu duke u përgjigjur i tha: i lumur je ti, o Simon, biri i Jonas, sepse këtë nuk ta zbuloi as gjaku, as mishi, por ati im që është në qiell. Tani, 2 ditë më vonë, ishte Pashka dhe festa e të Lorëve. Dhe krerët e
prindve dhe skribët kërkonin mënyrën se si ta kapnin Jezusin me mashtrim edhe ta vrisnin. Por thonin, jo gjatë festës, që mos shkaktohet në trazir në popull. Atëherë Juda Iskarioti, një nga të 12-të, shkoi te krerët e prishërinëve që t'u adërzonte Jezusin. Dhe ata kur e dëgjuan, u gëzuan dhe i premtuan se do t'i jepnin para. Kështu ai kërkonte rastin e përshtatshëm për ta tradhtuar. Edhe ai që po e tradhtonte kishte dhënë atyre një shenjë. Kë do të thotë, ai është. Kapeni dhe qojeni në shoqërim të sigurt. Dhe si arriti, u afrua me një herë tek ai dhe tha: Rabi, Rabi! Dhe e puthi përzemërsisht. Atëherë ata vullën duart mbi të dhe arrestuan. Dhe krerët e prishërinëve dhe gjithë Sinedri kërkonin dëshmi kundër Jezusit për ta vrarë. Por nuk gjenin. Shumë veta në fakt jenin dëshmi të rreme kundër. Por dëshmitë e tyre nuk përkonin. Atëherë kryeprifti u ngrit në mes të kuventit dhe e pyeti Jezusin duke thënë: Nuk përgjigjesh fare? Çfarë po dëshmojnë këta kundër teje? Por ai heshti. Dhe nuk u përgjigj fare. Përsëri kryeprifti e pyeti dhe tha: A je ti Krishti, biri i Perëndis? Jezusi tha: Unë jam. Dhe ju do ta shihni birin e njeriu të ulur në të djathtë të pushtetit, duke ardhur me re të qiellit. Atëherë kryeprifti duke shqyer rrobat tha: Ç'nevojë kemi më për dëshmitar? Ju e dëgjuat blasfeminë. Ç'u duket? Edhe të gjithë gjykuan se meritonte vdekje. Pastaj e quan Jezusin në vendin e quajtur Golgota, që do thotë vendi i kafës. Dhe pasi e kryqësuan, i ndan rrobat e tij duke hedhur short, për të ditur çfarë do t'i binte secili. Ishte ora e 3. Edhe mbi shkrimi që tregonte shkakun e dënimit, i cili ishte dhënë për mbi të thoshte mbreti i judejve. Dhe në të 9 orë, Jezusi bërtiti me zë të lartë: Perëndia im, përse më ke braktisur? Por Jezusi, si dëshoi një pritje të madhe, tha: Frymë. Atëherë veli i tempullit u çarë dysh nga maja deri në fund. Dhe centurioni që qëndronte përballë Jezusit kur pasi bërtiti Jezusi ashtu, kishte dhënë shpirt, tha: Me të vërtetë, ky njeri ishte biri i Perëndis. Si kaloi shkuna, Maria Magdalena dhe Maria, nëna e Jakobit dhe Salomeja, den aroma për shkuar të vajosin Jezusin. Në mëngjesin e ditës së parë të javës, shumë herë erdhën te varri, kur po lindte dielli dhe thonin përmes tyre: Kush do të na evakuolis gurin nga hyrja e varrit? Por kur ngritën syt, panë se guri ishte evakuolisur, megjithëse ishte shumë i madh. Hyn pra në varr dhe pa një djalosh ishte ulur në të djathtë, të veshur me të bardha dhe mbetën të trembur. Dhe ai u tha atyre: Mos u tremb. Ju kërkoni Jezusin Nazarenas që ka qenë kryqëzuar. Ai u ringjall. Nuk është këtu. Shikoni vendin ku ishte vendosur trupi i tij. Dhe ndërsa ata po shkonin për të thënë dishepujve, Jezusi u doli përpara dhe tha: Dojmë ta leta. Atëherë ato afruan, i rrogën këmbët dhe e adhuruan. Atëherë Jezusi u tha atyre: Mos keni frikë. Shkoni dhe lajmëroni vëllezërit e mi që shkojnë në Galile dhe atje do të më shohin. Por thonai,
i quajtur Binjaku, një nga të 12-ët, nuk ishte me ta kur erdhi Jezusi. Discepujt e tjerë pra i thanë, kemi parë Zotin. Por ai u tha atyre, po nuk pash duart e tij, shenjën e goshtave, edhe po nuk vura kishin të brinja e tij, unë nuk do të besoj. Dhe 8 ditë më vonë, discepujt ishin përsëri në shtëpi dhe Thomai ishte me ta. Jezusi erdhi, ndonë se dyert ishin të mbyllura dhe u prezantua midis tyre dhe tha, paqja me ju. Pastaj i tha Thomai, vëre gishtin këtu dhe shiko duart e mia. Shtrije dhe dorën dhe vëre në brinjën time. Dhe mos besues, por besues. Atëherë Thomai u përgjigje dhe i tha, Zoti im dhe Perëndia im. Dhe në asnjë emër tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër në qiell që është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohen. Si do të shpëtojmë ne? Në qoftë se e lëm pas dore një shpëtim kaq të madh, ky shpëtim, si u shpall në fillim për Perëndisë, u vërtetua ndër ne nga ata që e dëgjuan. Ndërsa Perëndia dëshmonte për të me anë mrekullisë shenjash, me vepra të fuqishme dhe me dhurata të Shpiritit Shenjtë, sipas vullnetit të tij. Jezusi Nazareas, njeri i dëftuar nga Perëndia ndër ju me vepra të fuqishme, me mrekulli dhe shenja që Perëndia bëri ndër ju, me anë të tij, siç edhe vetë e dini. Ai pra, sipas këshillit të caktuar dhe të pararanjohur të Perëndisë, ju dorëzua juve dhe ju e zut, dhe me duart e në padrejtje e gëzhtuat në kryq dhe e vrap. Por Perëndia ka ringjallur, pasi e zgjidhi nga anët e vdekjes, sepse nuk ishte e mundur që vdekja ta mbante atë. Ta di pra, me siguri gjithë shtëpia e Izraelit se atë Jezus që ju e keni kryqëzuar, Perëndia e ka bërë Zot e Krisht. Kur ata i dëgjuan këto gjëra, u pikëlluan në zemër dhe pyetën Pjetrin dhe apostujt, vëllezër, ç'u duhet të bëjmë? Atëherë Pjetri u tha, pendohuni dhe secili nga ju le të pagëzohet në emrin e Jezu Krishtit për faljen e mëkateve. Dhe ju do të merrni dhuratën e frymës së shenjtë, sepse premtimi është për ju, për bijtë tuaj dhe për të gjithë ata që janë larg, për ata që Zoti, Perëndia ynë, do t'i thërrasë. Dhe ata që e pranuan fjalën e tij me gëzim, u pagëzuan. Atë ditë u shtuan rreth 3000 veta. Por ata ishin ngulmues në mësimin e apostujve, në bashkësi, në thyrjen e fukës dhe në lutje. Jezusi bëri edhe shumë shenja të tjera në prezencën e discepujve të tij, të cilat nuk janë shkruar në këtë libër. Por këto gjëra janë shkruar që ju të besoni se Jezusi është Krishti, Biri i Perëndisë, dhe që duke besuar ta keni jetën në emrin e Tij.